Fero, faleminderit që ke pranuar ftesën. Faleminderit për thirrjen. Faleminderit për thirrjen. Sa kohë bëre pa dalë një intervistë? Ë? Sa kohë u bëre pa dalë? Pse nuk del në për intervistë, jam kurioz. Do më thuar dhe atë që më thej që pa. Unë jëmë asë vetë se kuptoj vetë nga njerë. Se? A dhe u bo një kohë... Palim deri shumë. U bo një kohë e gotë që s'kom dojnë një intervjistë, është më kanë thirë shumë. Po s'kom dojnë më shku një intervjistë. Nuk nga rezistove do të ne, apo jo? Po, amo, korupcerët jësë mujtë, apo. Ej, pero është... është një super djale dhe më besoni që kjo ka përqin një super mega nap. Ej, më trego pak, si erdhe dhe një Tiranë, se unë di që ti ke pas dhe probleme, me gjyqe, me paraburgime, me burgime. A leviz lirishti tani? A jetë djali mirë? Po, shumë djali mirë jë mërë. Jetë djali mirë? Oke. Betohet që jetë djali mirë? A di që puna? Po. Puna është, do me thonë, une gjatë gjithë karierës time, do me thonë, gjdo problem të vetëmi që e kumë bo, u konë kur e kumë vetë mbrojt vetën. Po? Nuk e keni sti i pari t'i shkallë? Mjo, kur e kumë vetë mbrojt vetën. Po, pra, për vetë mbrojt vetën. Hej, si jeni? Për të ndjekur më shumë video nga Më Le Të Flas, klikoni tek ky linku këtu. Besoj se duhet jetë diku këtu. Ju e shini, besoj. Dhe mos harroni të bëni subscribe kanalin e Top Channel, okay? Love you.